kishe zgjedh me i kalu pushimet. Shqipnin pëlqen, përgjithsi Shqipnia, dhe na kemi eksploru bajegi shumë si familje, kena pas mision. Mm-hmm. Sidomos prej mas luftës, kemi shku çdo vjet, pavarësisht ku kemi shku dika tjetër, Shqipnin njerë gjatë verës kemi shku, edhe prej veriut, prej mas malti, deri, në kësa mil poshtë kemi qenë, me mision në idin që edhe me pa prek detin, me shiu, pa dhe me mësu, me pa... Eksploru, me... Po. Kështu që tash nga ka me pjesa këneje mesme dhe malore, edhe ato kom qef me të kundritën. Feth kom qenë, Valbonës kom qenë nënde, kom qef to kanionet mi vizitu. Kështu që Shqipnia për mu përveç dëshirë qef është edhe një fa misioni, që për mes rrugëtimit që e bojmë, për çfarë do lloj arsye, se kom, ka ndodhë me shku edhe për çështje të misioneve, unë e kom shqyzu dhe 2-3 ditë për me bo diçka tjetër. Sepse na kemi mësu shumë për Shqipninë në familje, jo shumë në shkollë, sepse ka qeni reduktum programi në gjuhën Shqipe dhe historia jonë, literësia jonë për neve si gjeneratat në dhetave, por që në familje, dhe më thonë në rrethin ku e mirit jonë për kujdes, edhe prindrit edhe familja e gjonë që na me ushqy, mas mirti që është e mundshme në kuptimin komtar, edhe mandej ka qenë një farë pike, apëdi me njoftë Shqipnin mirë, edhe me njoftë vetë, jo që është e ledzonë dhe që është ta interpretonë dikush. Gjatër këtyre...